Relike të vjetra që banorët i kanë ruajtur ndër vite në banesat e tyre gjenden sot të ekspozuara në të parin muze në qytetin e Roskovecit. Janë enë të ndryshme dhe objekte shtëpiake, që s'ka një datë, por banorët thonë si përkasin viteve nga 1900 deri në ditët e sotme. Edhe ndërtesa që është kthyer në muze mbart një histori, është ish godina e bashkisë ndërtuar në vitin 1926. Inaugurimi u bë në një ceremoni ku morën pjesë intelektual dhe drejtues lokal. Muzeu ndodhet në qendër të qytetit të Roskovecit, ndërsa hyrja për vizitorët është falas. Ne filluam punën me gjithë komunitetin për të grumbulluar objekte dhe pajisje të vjetra, objekte të përditshmërisë tonë, duke filluar që nga jeta jonë familjare në shtëpi, si kanë qenë odat tona, çfarë kemi bërë ne në përditshmërinë tonë, çfarë bëhet në Roskovec. Për shembull, këtu ku jemi është improvizimi i pazarit të Roskovecit. Përtej kësaj ne kemi dhe pavione të tjera ku kemi gjërat më të mira dhe më të bukura që ka Roskoveci për sa i takon naftës, si një sektor shumë i rëndësishëm Roskovecit, bujqësisë me gjithë çfarë ka bujqësia, etnografia, kultura, bashkëtesa komunitare. Ndërtesa bashkisë vjetër, e cila është bërë në vitin 1929 si ndërtesë, ka shërbyer komitet ekzekutiv, në të kohë rrethit e tjerë, dhe sot është kthyer në muze. Krahina e Roskovecit rezulton në dokumentet arkivore që në vitin 1923, kur bënte pjesë në qarkun e Beratit dhe njej si tregu i Frashërit. Në kohën e diktaturës u kthye në njësi të qarkut fjerë, ndërsa në hartën teritoriale të 2015-s mori statusin bashkia Roskovec.